Zoti ka urdhëruar, u bëft të drita, jo kështu krijuar. Perëndia e ndau dritën nga erësira në natë edhe dritën në ditë. Zoti pa edhe vështroi që kjo ishte mirë. Në ditën e dytë, a i dini që fa ka krijuar? Një kup qellore atje lart të formuar, me ngjyrën bojqell ditën tonë zbukuroi, me rreth e bardha ai e pikturoi. Zoti pa edhe vështroi që kjo ishte mirë, ishte mirë. Qellore me të gjitha rrethë, Zoti krijoi në të dytën ditë. 1, 2, 3 4, 5, 6, gjithë qka bëri Zoti para ditës së shtatë. Në ditën e tretë Perëndia krijoi detë dhe tokën me pemë formoi, me barat e gjelbër tokën e zbukuroi, me frutë të shijshme që në sot shijoi. Zoti pa edhe vështroi që kjo ishte mirë. Gjithë bukurit, Zoti krijoi në të tretën ditë. 1, 2, 3, 4, 5, 6, gjithë qka bëri Zoti para ditës së shtatë. Në ditën e katërt, dielli u formua, hënët dhe yci Zoti kishte menduar. Diellin e madh me mothështicë u dhuroi, hënën e bardhë me butësitën dhe çaj. Zoti pa edhe vështroi që kjo ishte mirë, ishte mirë. Diellin dhe hënën që kora caktojnë, në të katërtën ditë Zoti i krijoi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, gjithë qka bëri Zoti para ditës së shtatë. Në ditën e pestë Zoti urdhëroi të mbushen ujërat, te peshqit krijoi, me faqen e dheut bëri të fluturoj, so ishte qeve që ëmbël këndoi. Zoti pa edhe vështroi që kjo ishte mirë, ishte mirë. Me miliona pesh në ditën o tuan, në ditën e pestë zoq fluturuan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, gjithë qka bëri Zoti para ditës së shtatë. Në ditën e gjashtë Zoti bëri kafshët, qentë dhe macet, të gjithë shtëpiakët, kafshët e egra që ecin mbi tokë, dhe zvaranikat i shpërndau në përballë. Zoti pa edhe vështroi që kjo ishte mirë, ishte mirë. Po në të ditë një mrekulli realizoi, veprën e tij ai e kurorëzoi, nga pluhuri tokës njeriu formoi, me duart e tij gruan krijoi. Zoti pa edhe vështroi që kjo ishte mirë, ishte shumë mirë. Familjen e parë dhe kafshët krijoi në ditën e 6